أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على نبينا الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فلن دريمت لا دريمة ينبر الله جل جلاله صلاة لوتت لوت متسين شير تاشكين بر Zotërinë e gjithë pejgamberëve Muhammedin të birin, Abdullahut bi Ali Bejtin, familjen e ti të pastët, bëj sahabët, shokët e ti të ndërshëm, dhe mbi bëj gjithë atë të sirë të pasojnë sërnetin e pastët, Muhammed Mustafa sallallahu alihi wasallam, deri në ditën e <coughs> gjykimit. Të ndërruhëm vlazët dhe motra, jemi në mujnë e bekum të Ramazanit, lusëm Allahun ta'ala që të në lehtësoje, dhe të na e pranoje këtë adhurim madhështor, në këtë muin madhështor, që me të drejt është qugjë sultani gjithë muive, i përzjedhur nga ona Allahu ta'ala, dhe i cili vi me dhuratat të shumë ta, lusim Allahu ta'ala, i shallat të na e lehtësoja agjerimin e këti muin të bekum, si dhe të na e pranoje të gjitha adhurimet, agjerimet, sadakat, namazet, lutjet tona të cilat do ti bëjmë gjatë këtij muaji të Bekum, duke lutur Allahun Teala që të na provojë nga zjarri i Xhennemit dhe të na regjistrojë emrat ton në listën e atynde që do të jenë banorëve të Xhenetit dhe të të privohen nga dënimi me zjarrin e Xhennemit. Ky muaj Bekum, agjerimin këtë muaji të Bekum konsiderohet si një prej shtyllave të Islamit që thot Muhamedi alayhi salatu vesselam buni el islam ala khamsin është ndërtu islami që ndron mbi pesë shtylla shahadatun la ilaha illa allah shahadeti dëshmia se nuk ka zot që meriton me të drejtë veç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij wa, -ti, wa iqami ssala falja e namazit wa ita iz zakat dhania e zakatit Wasau mi Ramadan, agjerimi i muajit bekuam të Ramazanit dhe ul haxhi ul hax. Man istata ilei sabila dhe shkurja në hax kryerja e këtij obligimit madhështor për atë i cili ka mundësi me kry këtë obligim. Edhe në këtë muaj, pasi që jemi, duhet mundu që gjdo musliman i cili është mosh rritur, është i shëndeqëm në mendjen e ti dhe në trupin e ti, nuk ka smunje që e pengon për të agjeru, është i lirë, e ka obligim që ta kryi këtë obligim madhorë. Rërësuj e se, Allahu Taala në vitin e dytë të hijgjëritit, e obligoj muslimanët që të agjeronin, mujnë e bekum të Ramazanit pas 15 viteve të thirjes në Islam që i boni Muhammed A.S. 13 vite në Mekë, pas të kur ertë në Medine, kur u shpërngull dhe i boni hijgjëretin Rasulullah s.a.w. në Medine, Allah ta'ala e urdhërëj Muhammed A.S. që të agjeron të mujnë e bekum të Ramazanit dhe të informon edhe besimtartë se tani e të tje, besimtarët muslimanët janë të obliguar agjerimin që ta bëjnë agjerimin e muajit të bekuar të Ramazanit për çdo vit. Çdo vit erë në vdekje obligohen muslimanët që të agjerojnë këtë muaj të bekuar. Për arsye se thot Allahu Teala Ja ju helldhina amanu kutiba alekumus siyam kama kutiba alel ladina min qablikum laallakum tattaqun o ju çe keni besu u është bë obligim juve agjerimi sikur që është bë obligim popujve para juve ndoshta bëheni më të devotshëm. Qëllimi i çdo ibadeti, të cilën me cilin neve afrua të cilën ne mundojmë të ofrojmë Allahu Teala, qëllimi i saj është pastrimi i shpirtit tonë dhe ngritja e shkallës së devotshmërisë që të kemi dashuri më të pandaj ndaj Zotit, që të kemi frikë respekt më të madh ndaj Zotit krijuesit tonë dhe të respektojmë më mirë rregullat që ne janë përshkruar prej Allahut subhanahu wa taala, çoft si urdhresa apo në formën e ndalesave. Do të, të respektohen vijat të cilët i ka vendos krijuesi i gjithësisë, krijuesi ynë Allahu subhanahu wa taala. Kur këtë bëjmë, atëherë konsiderohemi inshallah që jemi njerëz të devotshëm që i respektojnë rregullat e fesë së tyre dhe me këtë e shpërblehen apo kanë ymytin shpresën se do të shpërblehen prej Zotit tyne, gjë që edhe e bën Allah subhanahu wa taala. Fot Allah taala kur flet në lidhje me agjerimin, në fillim nuk ka qenë obligative e, agjerimi, kanë mund njerëzit që me kompenzu me sadak, me pagu që e thejmë njëve vitra, nësë të jam kontë angazhu me punë me sende, edhe me kry obligimin. Por pas te Allahu Ta'ala, në fillim tha, o anë të su që nëse a gjëroni, është ma hajrë për ju. E pas te në erdha jeti në vazhdim dhe tha, fa men shahida min kumë shahra fel kush dëshmën për fillimin e agjerimit, atele letë agjeroje. Mirë po, Filafi, wa antasumu khejru lëkum dhe të agjeroni është më mirë për ju, djetarët kanë zjerë disa regullat dhe dobi për këti ajetit të Kur'anit, që nëse agjeroni është më mirë për ju. Dhe kanë thonë, agjerimi ka vlera dhe shpërblime të shumë të nga onë Allahot të ala. Cire dobi të saj, kanë thonë në ne, agjerimi është mburoj, se pejgamber Ali Sratu e ka thonë, agjerimi është gjënë në, që i bie mburoj, të run, të run, në buroj, të ruën, të ruën nefësin të ndë, nefësin të ndë. Për arsujë se me agjerim, ruhet njëri sa i përket efshit që është engolitur të si cili mashkull qofta po femën, të si cili njëri dhe ku nuk kontrolohet si duhet efshi, është në gjende që njëri jo, më shkak kë ti të bëje zina, përshka kë epshit ti të vjedh, përshka kë epshit ti të pranoje korupcionin dhe të bëje punë të tjera, jo të, jo të mira. Merë po, kontrolimi epshit dhe menagjimi i saj është obligative për se si cilin besimtar. Bezimta, e mënyra, një për mënyra më të mira për me kontrolu nefsin ose epshin është agjerimi. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, ja ma shara shabab, me nësë të ta amin ku mëllë bëhe të felje të zëvëgjë. O e, e rini, kush ka për juve mundësi fizike, si fizik, psikik, materiale, me umartu, letë martohet. Kush ka mundësi si me umartu, më së të vënoje, letë martohet. Të një përshamë së të shohë të rritë, gjojnë arsëtime të shumë të përvanisën e, e martesës të tyre. Gjojnë arsëtime nga më të ndryshme jo e kom karjerën, jo e kom shkollimin, jo po më ndoj më me magistratur, me doktoratur, dhe kjo edhe të këfemra. Përnda e shojmë ngritjen e moshës mesatare të martesës të të dhe të rejat tona. Kur dikur janë martu, parat një zetave, apo fillim të një zetave tani, për fatë këtë që dhe të djemët dhe të vajzat, veqë është, është me, e shtyme mesatarja e kësaj moshe, dhe në ka 3 djetët. Në kjo nuk o mirë. Rësuje se e, istami e nëzit jetën në basi familjare. E nëzit të rion me u martu. Pra dhe dhe tha pega me rraljusatë salam o të rinë që ofëshet djema po vajza kush ka mundësi mu martu letë martuot. Nëzirë nuk i kite mundësit, mi po baba është i cili po mundohet me ta lecu fillimin e jetës bashkëshortore, shfrytëzo rastin dhe mos e vononi martesën. Pse? Se tha pejgamberi alayhi salatu sepse kjo është gaddun lil basar, nyra më për me ul shiqimin dhe për me ruajt ahlak. Martesa erun, e ruan shiqimin dhe e ruan ë sjellën apo ahlakun ë tënd. Të ruan prej amoralitetit, të ruan moralin, Dhe sa kush nuk ka mundësi me umartu, martu, atëherë tha pejgamberi alayhis salatu wassalam, "Fali yasum, let ajroja sepse osau mo junna se eh, ajrimi është mburoj, endrydh, epsh, e ndrydh e epshin, e lodh njerin." Dhe pastaj ne e eh, e eh, eh, gjën kët person që nuk është i till, sa që të shiqoje që në mënyrë jo të regullë dhe me rrugë jo të jo legjitime të arrije me i pletsu nevojët e epshit të, të ti. Përndaj, agjerimi, një prej dobive të agjerimit është se e ndrydh epshin e skejshëm që din më të bohur që e quim njëve në e, e popullit. Përndaj, pejgamber e lesatë sëlamë, në ka të regu që ka vlerë, një pre vlerave të agjerimit është edhe kjo. Po ashtu të ka vlerë të Allah të ala, se thotë pejgamber Arisat Salam, ku shë agjerën një dit për hirë të Allah të ala. Qëfar do ditë? Për shumë për sunetit është agjerimi ditë së hanë dhe të ejtë. Për sunetit është agjerimi ditëve apo netve të bardha, e, kur është dita e 13, 14 dhe 15 dhe prej ditëve të muajit në kalendarin hënor, e, lunar. Dita 13, 14, 15, kur është hana e plot. është për sënjë të të i këtyre, e, i këtyre ditve. Po dhe mund të të njëri edhe ditë të tjera duke i shmang agjerimin e ditës së premte. Nëse dënë me agjeru, vetëm ditën e premte, kjo nuk banë. Duhet me bashkan gjitë një për para apo e, një e, prapa, prapa saj. Por ditë tjera normale, në cilën ditë dëshiron me ungrit edhe me agjeru për hirtë Allahu Ta'ala, thot për pejgamber A.S. Kush e agjeron një ditë për hirtë të zotit vetë me fitur shpërblimin të kë Allahu Ta'ala, Allah e runë ftyrën e ti për e zjarë me gjenemit, zotit e runë për e zjarë me gjenemit, 7-10 pranvera, 7-10 vjetë. Nëse kjo shpërblim është, Për agjerim vullnetar, para me ndonë jo se që fash përblimi ka për agjerimin obligativ, si kur që është agjerimi i mujtë të bekum të Ramazanit. Për dhe pegamera në sratu sëlam, në u metin pasi ertë urni për Allah talë dhe të vlerat e mdhaje që i ka agjerimi në rrugën e zotit. Po ashtu, tha pejgamberi alayhis salam, agjerimi është mburoj që i urun prej zjarmit të xhanemit. Hadithet tjetër, thotë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kush e agjeron një ditë për hir të Allahut Teala mes eh, ati dhe zjarrit të xhenamit është një hendek sa largësia mes qilit edhe tokës. Largësia mes qilit edhe tokës, ka hadith tjera që ka tha pejgamberi alayhi salatu sallam, largësia mes ty është 500 vite largësi. Para mendo, një ditë me agjeru për i të Allahu Ta'ala, të Zotit largon për e zjanë me të gjahnamit 500 vjetë largësi. Dhe sa agjerimi muj të bekum të Ramazanit, gjithëse si që e ka shpërblimin, insha Allah, shumë matë matë. Pandaj Rasulullah sallallalli vësallem, kur i erdhë e bo umama dhe e pyti pejgamberin a.s. i tha, ja Rasulullah, të regon në punë që të veproj e cila punë ka me mështi mu në gjennet. I tha pejgamberi a lejtë sëratu e sepse nuk ka në shpërblim si kur a gjerimi. kur lypi një pun, i tha pejgamberi a lejtë sëratu e salam, të regon në i pun në Edhe të shpresoj inshallah që për shkak kësaj vepre me mëshirën e Allahut Teala do të jem prej banorëve të xhennetit, që Allah e ka më shpërblyer këtë vepër me xhennet i tha pejgamberi alayhi salatu wasalam a, .a. jero sepse la mathila la nu krahasohet as gjë përket shpërblimit tek Allahu Teala me agjerimin të cilën ti do ta do ta vepron. ë thot pejgamberi alayhi salatu wasalam duke i citu fjallë të Allahu Tala në një hadith këtësi, kur flet pejga mërë a.s. mirë po flet në emën të Allahu Tala fjalë të dalë për pejgamet të alisam për kuptimi ka akë prej Allahut ta'ala. E thot, Allahot ta'ala në këtë hadith këtësi, kullu amalin libni Adam, gjdo vepër është për njeri janë. Yani, i atribohot ati. Për shamë, kur të falë njëri namaz, njërës të shohën që është të falë namaz. Dhe e lavdrojnë, edhe e nderojnë, dhe e qmojnë për këtë vepër të mirë. Kur jepë, kur jepë, njerëzit e vlerësojnë dhe e lavdërojnë për të dhënën e tij, lëmoshën që e ka dhënë. Po po ky ka mundësi aty në me përzin e jetën. Ka mundësi që këtë të ka bëu po për hir të Zotit. Ka mundësi që fal namaz për me u lavdëruar që po falet, ose baba apo nëna po kërkon prej tij që me fal namazën edhe për me ju tregu aty në se kom kry këtë obligim, kjo e fal namazën. Po ashtu ka mundësi që me dhonë për me lafdru njëzë që për jepë. Për shumë me thonë, valla halal e i koftë, për një majke fukarave, nevojtarve, nëzanzve, për jepë ke burës, a në realitet nuk e ka bo për hirtë të zotit, po e ka bo për me fitu lavdata. Dukë që dhe luftën, jo për me fitu knatësi e zotit të vetë, po për me ju thonë që akon trim, edhe për me dërtu dikush një shtatora ati dhe me kujtu atësi hero narase e vëritet veprat që mohon te Allahu Teala sipas niyetit sipas qëllimit nëse ki qëllime për niyet Allahu Teala shfarblejsht Allahu Teala nëse qëllimin se ki me fitu nadsin Allahu Teala por e ke me fitu lavdatën e njerëzve që ti i shihçmuam dhe i lavdruam mesin e tyne i ndëruam prej tyne atëre nuk ke kur fash shpërbëlimi tek Allahu Teala prandaj tha Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë hadith kutsi, kullu amel, libni Adam, gjdo vej për jatë ribohët, birit Adamet njerëjot. Illa së jam, fe inna hu li, wa na gjzibi, përveq a gjerimit, ajo është bë për mund dhe unë e japë shpërblimin. Rërësujë se ti mundësh mi mashtru njerëzit dhe mu do këse ke bon një vej për të mirë, kinë se ke dashtë shpërblimin Allahu ta'ala, po në realitet ti ke pas sunime tjera për me ngrit pozitën tënde tek të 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 njerëzit e jo tek Zoti. Disa më agjerimi nuk është një gjë e tillë mundur. Për shembull, ti mund të shmou paraqit para, para njerëzve kur të pyesin njerëzit a je agjherusha më thon po valla jam to agjheru. Edhe njerëzit me më mendojnë se ti je i agjherushëm. Në realitet ti nuk je i agjherushëm. Edhe mund të shku pastaj ne me pi apo me hëngër apo çka diunë me bë, gjona të cilët e prishin agjerimin po të njerëzit me mendu se ke qeni agjerushëm. Ja Dërsa, aj që ka bën jetë për një me, për hirtë zotit me agjëru, aj edhe e shoj njerëzit edhe kure është larkë syve të njerëzve, larkë dije së tyne, këj vazhdo në adhurimin dhe në rinë fundë. Dhe Allahu këtë të qmanë, se është puro, është thjesht dedikim që i dedikohet vetëm madhnisë ti. E ka bo për hirtë Allah u tala, Allah u ka me shpërbly për këtë, këtë punë. Dhe dhe tha pejgamberi alai salatu selam, agjerimi është për mu edhe unë është shpërblej për ta. Agjerimi tha, është mburoj, jëru një uve. Dhe nëse dikush ga ju është i agjerushëm, të mos flet fjallët pa hishme, mos u shaj, mos bërtit, je i agjerushëm. Dhe tha, të mos engrej zonin. Dhe nëse dikush të ofendon, leti thote, i nësa em, unë jam i ja agjerushëm, nëse je i ja agjerushëm, du të me të agjeru edhe gjuha jote, du të me agjeru edhe nervozizmi jëtë. Nëse dy kusht të ofendon, qëftë në rrugë, për fatë keq komunikacioni është i të mërshëm në vendin tonë dhe shpeshe balafaqohet njëri me njerëz jo të sjellëshëm në herë din, me të hidhru me të qitë pre taktit pa të drejt dhe ti don me mbroj të drejtën tënde dhe ndoshta e ngrit zonin edhe e kërkon të drejtën tënde në, në këtë apo në atë njërë dhe duhet me u përmbajt. Për shambull, rasin një ras për të regojtimin, para disa dite në një parking, këtu në Prishtinë, duke shku me bë pagesen të parkingu, njëni u vërësull dhe me të shkel. Edhe kur në pyten që ja parashtranë dhe i thu, e je normal, a kur farë turpi më thët, ja nuk jam normal. Që ka e të që dhe me shkel njërin, që thët, veç, për qefë. Dhe thët, bje, deri të provokimi hapon, që ti aty në dy sedik, ose më përmbajt, në gjumë dhe në sjele tënde, ose me lëshu vetën në nivelin e personit të tilt, pa edukum dhe që ishte maj keqa, ishte në mosh, minimumi më të sa një kujimi, apo edhe me i vjetër se unë. Merë po, në bas facës shihe që ishte, me aty në personave të pionirve të gjagjet edhe të titës, njëri me urejtit të ja zakon shme shihe që kishte ndaj pesa dhe petarve. Adaj, personat të këtil, të pa edukum, personat të tjil, të cilët në këtë formë silën, kanë mundësi me të aprishe dhe shpërblimin e agjerimit. Andaj, du të me pas kujdes. Kur të balafachosh me njerës të patërpësham, që të të pegamere a.s. In lem të stahji, fosna ma shqipë, nëse s'ke të tërpë, atërve për të qka të dush. Së ky, kur i thu, që ka jetu bo, A normal e kjo punë, jo nëse normal. Nëse normal, i pa tërpshëm, njëri pa gjë që shije për sjelljeve që është njëri jo normal. Prandaj duhet të me pas shumë kujdes në në komunikacione, duhet të me pas kujdes në përditshmërinë përdit përdit tonë. Zitë mos kuri e agjerushëm, atëhere me pas kujdes, edhe më tepër në gjuhën dhe sjeljen tënde, se e humbë njëri shpërblimin. Dhe vazhdojnë kjo hadith këtësi, thotë pejgamberi Alej Saratu e Salam, betohëm në dorën atë e cilit është shpirti, betohëm në atë në dorën e cilit është shpirti Mohamedit, që era që del nga goja Gjerusit, thot është më e këndshme te Allahu se era e miskut, lloji parfymit. Ëh, uh, wali sa'imi farhatan. Vazhdon hadithi, agjerusi ka dy gëzime, që që një gjithë të dobi, subhanallah, prej agjerimit, po të mbrën, po të run, prej zjarit të e eh, era po të vlerësot, edhe nëse është e pakonçme, Allahu po të vlerësën, se ajo erë që për dil, prej gojës të andë, dhe për shkak uris, eh, që s'ke pijë, s'ke hangër, edhe po ato mikrobet e dëmshme të gojës dhe të lukthit dhe të zorëve tua dhe mundet me pas erë të pakëndshme, Allah po pa e vlerësonat, atë, se kuj ka bo për hirë ti. A dhe po dhe të duan e zi, be, unë është përblej për gjerimin, Allahu po të shpërblejnë. Dhe tha, dhe kuj a gjeru si arrin a rrinë pre okot hershën të mëngjezit, me më a gjeru deri në përëndimin e dilit, atër le ta dinë se kjo i ka dy gzime. Në një, gzimin e parë, cili është, kër fillon me hangar dhe me pi. I ke po pa ditët e vapës, ditët e nëzemjes, kër është nëzet shumë, sa këzot njëri nëse e pinë një gotë uj, dhe i fladit damart e ti, dhe i falenderon Allah të alët që i ka dhonë uj, dhe i ja ka mundësu me agjeru një ditë për i të laut, që jashtë Ramazoni që përblejet me largim për i me gjenemit për 17 vite. E sa në Ramazan sigurisht që shpërblimi është shumë shumë më i madh. Tha Lisai me Farhatan, agjërusi pas ka dy gëzime, gëzimin kur han iftarin, se i gëzohet që po takohet me ushqimin dhe pijen e tij dhe ju mundsu me agjërua dhe në ditë për të Allahu Teala dhe dita apo gëzimi i dytë është dita kur do të takojë Zotin e tij. Se kur ta takon Allahu Teala në ditë kiametit, keme pa një zot i cili është i knaqën me ty për arsuj se ti e kelon për hirtë Allahu Ta'ala. Pra dhe i thot, Allahu Ta'ala në një hadith tjetër këtësi, kjo e kalon ushqimin, e kalon pijen, nefsin, epshin e ti, vetë për mu, pa ndaj unë do të shpërblej atë. E shpërblimi për Allahu Ta'ala është, si kur që ka në hadith, prej 10 deri në 700 herë. Çdo punë njeriu të shumë ka thënë pejgamberi alayhisat sallam, e shumë fishimi i saj është prej 10 deri në 700. Gjunai shkon në menë. Një, me një. një gjuna e ke bo, e merë një mkat, që vetëm një mkat. Dërsa, shpërblimi i të mires, kër e bën një vej për të mire, fol një fjall të mire, shpërblehet një me dhejtë, minimumi e deri 700, varët për e momentin. Nuk ka njësaj, si kur në kohë pache, me ndih dikant, si kur në kohë të skamjes, së mundjes, fukara lëkët, me ndih mu dikant. Për e dhe deri në 700 herë shumë fishohet të ka Allahu azë azë vë gjelë. Për ndaj, pa kurfar dyshimi, shpërblimin e kjetë të mat të Allah të dhe këto e prej dobive të saja. A gjerimi do të ndërmjetësoje për ty në ditë këja metit tek Allahu të Në ditën kur lypim një avokat, lypim një ndërmjetësus, dikush që e, ka hatër dhe shkën të Allahu të ala që Allahi me më shiru edhe me më falim katët që i konë ba, me të e kalu nga më katët e mia dhe mos me mi logarit ato, po me më falë edhe me me mshiru, me mshirën e vetë për me mshti në gjennet e me largu prej denimit nga zjarri i gjennemit. Atë dit nuk ka vokatur, nuk mundet me të një muaz baba, as nëna, as e as pasuria, as avokatët më të më dhej, formu e kipe, kolegju me avokatëve, kush ka me shku të Allah të Allah? Kush e ka atë pozit? As Muhammed a.s. Kush e nuk mundet pa drejt me ndërmjetësu, përveç se me lejen e Allahut Teala. Prandaj tha Muhamedi alayhis salam vajzës vetë fatime, a, a, e Fatime, ë kry obligimet, shtoj se se vallahi nuk muj me të ndihmu asgjë para Zotit ditën e Kiametit. Nëse Muhamedi alayhis nuk po mundet vajzës vet me ndihmu, e vladet vet, fëmijës vet, nuk mundet as ty as mua. Përveç Allahu kur ja jep të drejtën e shefatit, dërmjetësimit që me ndërmjetësu. Mirë po, agjerimi do të ndërmjetësoje për agjerusin ditën e kiametit. Thot pejgamberi alayhis salam, Kur'ani dhe agjerimi do të ndërmjetësojnë për njerin ditën e gjykimit. Edhe Kur'ani, leximi i Kur'anit. Edhe secili prej neve le të a di mar vllahun me lezu Kur'an? A di unë me lezu Kur'an? Kur Zoti ka thënë një libër që të jetë udhë rrëfyz për mu, për punë të dynjas edhe të ahiretit, botës tjetë. Edhe une, për gjithë dhe sandë, kam ko, për me mësu Kur'an, nuk kam ko. Ku. Kur mi duhet me mësu një kurs gjermanishtës, të anglishtës, për këta po atë interes të i bote, po shkon edhe me mujtë tërë, edhe po pagun pare, edhe po shqyqon me pas një diplom që e kam su gjuën, se e ka interesin e dy Disa Dhe sa me fitu të Allah të ala, nuk dënë mu angazhu me shku të një hoqë, edhe me kërku me imsu shkronja e Kuranit edhe leximin e Kuranit. E ai që lexon Kuranin i ka mësu shkronë dhe e lezën në originalin e vetë, Kur'anin, kë Kur'an kam e ndërmecu të Allahu Ta'ala. Thot pejgamber Alisa të sërën vazhdim të këti hadithit, e, a gjerimi i thot Allahu Ta'ala o zotë im, unë e kom daluat nga ushqimi dhe nga epshet, ndaj më lejo të ndërmjetësoj për ta. Dhe sa Kur'ani thot, unë ndalova nga gjumi natës, ndaj më lejo të ndërmjetësoj për ta. Atëherë, Allahu, u thot, pegamere a.s. u jep leje që më ndërmjetësu tek madnija e ti të zoti. Dhe thot, Kur'ani, netet e të ravive, namazet e natës, dhe ne kur falim e pas imamit i cili është të ledzu eh, Kur'an, ndoshta zjatët më tepër zë namazet normale që i falim, dhe ti duron, vetëm më shkumë më flajt, ti po don më fal namazën e Teravis, je i shpërblym te Allah Az Azza wa Ti do të shpërblesh te Zoti i yt, edhe ky Kur'an, ky dëgjimi Kur'anit, ky leximi i Kur'anit, ty ka më ndër me cut Allahu Teala më thonë Zot, këtë person se kum lë më flajt. Se ky vinte më fal namaz Teravive, ka mund me pushu o koni lodhën, ka ardh, shau para mënonin perëndim ka vënë kur Teravia falet shumë vonë. Mas që që tash, jemi në periudën e dimnit dhe pak i kemi maheret, po verës është shumë vonë, dhe njëri vetëm për hirtë Allah, të ala shkon me falë namazën e teravive, e ky Kur'an që i ka dëgju, apo i ka ledzu namazën e teravive, në dërmjetë sënë të Allah, azë vë gjelë, në ditën e kiametit. Dhe kjo e gjerim, që të ka privu ty, prej të mirave të kësaj bote, prej ushqimit, prej pijes, ka me shku me ndërmjetësu të Allah, të ala, edhe me thanë, o zëtë, une e nuk e kom lën me hangër, me pi, me afru grusë së vetë, atëhere, jepja shpërblimi dhe Allah tala e pranon, insha Allah, ndërmjecimin e tyne, e kur të pranon dhe Allah, ndërmjecim dhe të thët, ka pranu që me të mshiru dhe me t'i fal, gjunahet, të cilët si cili për neve, i bëjmë në përdiqëmërin ton, Allah na i falët kusurët, na i falët, insha Allah, mangësit dhe mkatët të cilët i veprem kashizotit, Non. Po ashtu, ajërimi ndajum vllazën është kompenzim dhe shlyrje e mëkateve të cilat i kem vepru. Për shembull, ë niri mund të mëkon që ka bogabim gjatë Haxhit. Dhe Allahu Teala ka pa po penalizime për shkeljet e rregullave që i bën niri gjatë kryerjes së një apo një obligimi fetar. Një prej tyre është për shembull Haxhi. Në momenti kur i vesh teshët e i hramit, kje bon jetin e haqit, dhe kje shku me i kry, ka mundësi që njëri i hekimet, shkurëtën, musteqe, i prejtë flogët, vëlla mu kanë rritë të prej, penalizohet për shkelje të regullave. Jënë ditë të caktume, kimi ju përmbajtë normave të caktume. Dhe për nëse e ka shkel, atëherës duhet me, me e, e pagu një kurban, se e këshkel një regu. Nëse nuk ka mundësi, nuk ka mundësi me pagu kurbanin, si ka mundësi, përshabu ka qenë, betojen, ka ardhë, ja ka pagu dikush, haqen, e po kështë s'ka por, nuk ka bëshkelin e normave fetare, atëhere qka do të me bë, Atëherë ka thonë, Allahu ta'ala, a gjërën 3 ditë e bën kompenzimin, nëse s'ka mundësi me pagu, futet me një herë dispozita e agjerimit për me bosh pagesën e shkeljes e ndalesave të cilët i kanë ndalu a lautale. Për shemblë, nëse shkonë edhe e then një regull tjetër, si kur që është gjuhetia të qenë, të qëtë e ihramit, po ashtu edhe kjo penalizohet. Nëse s'ka mundësi si me bë pages të kurbanit e bën kompenzimin e e sa çështje me agjerim. Po ashtu nëse e, i thot gjana të cilët nuk përkojnë me ahlakun, i thot grus ti mu ke bë si kur shpina në nënës teme, do më në më thon je plag, të kanë rradh dhon, do bë si nëna në jeme, vetë që ky krahasim të obligon dhe penalizohesh. Nëse s'mund është materialisht mi kry këto penalizimet të cilët i ka përmendë Allahu Ta'ala ma jetet të Kur'anit si kur që është në surën al-Bakara, në surët al-Nisa, në surët al-Maida, Surat al-Mujadala janë ajete të shumta që unë s'po duam të më në detaje të këtyre. Atëherës, ëh, nëse s'mundet materialisht me kry, zaventim ka hyj agjerimi. Prandaj ka dobira shumë të mëdha prej kësaj. Po ashtu, është një deri dedikume për agjeruset. Një për dobive të shumëta të agjerimit është se Allah tala e ka nda një deri për e të të dyrëve të gjenetit dhe ju edini që e, gjeneti është imbyllur dhe ka dyrë ga futen banort e saj. Dhe këto dyrë janë, 8, janë 8 dyr të Janë të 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 dyrë të gjenetit. Gjenemi ka shtatë, Allah i mënyrë simbolike do në mena kalzu që mshira e ti është ma e madhe se hidrimi i ti, pandaj Gjenemet ja ka dhe në 7 dyrë, dhe sa gjenetit 8, e në mesin e 8 dyrëve, të gjenetit është një derë që quët e rejan, që thot për jam e sa në gjenet është një derë cila quët rejan, nga jo derë do të hyrë vetëm a gjeruzin të kiametit, dhe nuk hën prej saj as kush tjetër. Kur ata të hynë, ajo mbyllët dhe nuk hynë më as kush, e kush hynë të do të pije uj, e kush pinë nuk ka për tu e pas asaj dite, asni, asni here, Allah në bëftë, inshallah, që te jemi pra në që do të futet bile spaku edhe nga kjo der, e gjenetit, nga dera rejan, ku janë agjerusi duke prit para saj, e, pasi që thiren prej anës me laqeve, hapën dyrt dhe i din të gjitha të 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 agjeru, dhe i fusin, të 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 agjerimit, Allah në bëftë për e ty në jarabi, Allah në i letësov dhe në i pranoft agjerimin dhe në bëftë për e ty në të sirë do të thirë për e dhejrës rejonit. Kjo ishte të tëra, inshallah, për sot, do të vazhdojmë kisë për zotit në takimin ton të radhës, ku do të jemi përsëri në temën që ka të bëje me vlerën e muajt të Ramazanit, dhe do të flasim, inshallah, ma teper, ma teper në më tepër, më tepër në lidhë me Këtë qështë e takimin e radhës, mbeqen për, për kujdesin Allah të ala, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.